Po qëfar vend dhe jëtë bre? Kur njës të krasu është me Gjermanët. Kosova a shëqare nuk në do. Diaspora nuk ka ikur nga Kosova. Qka po bënd të shtet e dashur për mua? është <të> viti 2023, po bëhet 2024, do të bëhet 2025. Qka po ndryshon Kosova? që 20 vjetë po presim. E vetë mja gjë që po ndryshon është fjalia që 20 vjetë po presim. Pas do të bëtë që 30 vjetë po presim, që 40 vjetë po presim. Po të qka tjetër amo? Naturisht, duhet të duan vendin ton, por duhet që të presim edhe dashuri prej vendit ton në dajnish. Kosova, a shqeqare, nuk në do, dhe jo vetë shteti, por asë shqoqëria jonsë në do. E pëse duhet a duham tash ne pa kushte, për shambull. A duhet bëhemi mazohest, unë jam shumë e bindur që kjo e cënon rënd individualitetin e se cilit prej nesh. Êshtë koha që ta këthejm kryet ka vetja pak, ta shtrojmë pyetjen, që ka tjep kë vend ty? E ta pas 24 vitesh në liri, përgjit ja mendoj është se të pak të në rastin e trejave si unë, shumë e qartë. Azgjë heq. Azgjë? Qysh azgjë mirandë? Në fakt një si individ marim shumë më shumë nga vendë dëndë, sisa që japim për të. Ky vend je në jep lirin, diçka që ka munguar plëtsish në rastin e prinderve dhe gjyshërve tanë. Një jemi gjenerata më me fatë e Kosovës që një qimë vjetë. Sa do e veshtirë të jetë, prapë se prapë është largë, më letë sisa që ishte më herët. Duhet të rrimë në Kosovë, një rio, jo, unë, Miranda, kush do tjetër, kur së mund e jeti përmbushur nëse si përket asë një kolektive. Ta zëm, shkojmë në Gjermani. Me automatizëm i përkasim administrativesh një grupi tjetër njerëzish, që pasqare në ashtyn të kontribuin në atë grup njerëzish. E qka marim në këmbim? Një jetë pak më të letë? Po e marim një jetë pak më të letë, por e marim edhe fajsim për ike nga dëtyra që i kemi ndaj shtetit tonë. Si që ka thëmë presidenti ndjerë Amerikan John Kennedy. Mos pyet se çka po bën shteti për ty, por pyet se çka po bën ti për shtetin. Ne e dimë që Amerika është një shtet një 1 miliard her më i madh se Kosova, por pse të mos pyesim edhe ne çka mund të bëjmë për shtetin tonë? Jo, jo, prandaj e përmenda vitin, unë është vitit 2023. Tash, kjo pyetja e përmbysur, çka bënd ti për shtetin, duhet ripërmbysur. Tash është koha sërish të pyesim shtetin, çka po bën ti shteti dashur për mua? nuk është më kohë lufte, nuk është më kohë e sakrificave, është kohë e lirisë, e paches, veçse është kohë liri e pache e për shoqrin, jo për nesë individ. Ta zëmë, unë jam një vajzë që pojetonë një shoqri që vazhdojnë tjetë të mersish patriarkale dhe shtypse. As duhet që edhe pas 15 vite shtetë të kërkojnë hapa serios nga shteti kundër shtypjes gjinore? A nuk është koha e duhur, edhe nëse së shtash kur do tjetë, që të kërkohet që shtetit të gjeneroj perspektiv për se cilin prej nesh? A duhet të mjaftohemi në vitin 2023 që thjesht s'po na dhunon veç shteti ose që s'ka represion klasik ose që s'po na dërgon në ndonjë gulag që po na lë të flasim. A mjafton kjo? Un jam e bindur që s'mjafton. Shtypja gjinore ashtu si çdo shtypje tjetër vetë se ekziston në krye shoqëritë që që perëndimore patriarkaliteti së është endemi e Kosovës, është pandemi globale, ta shëtë djetra mira vjetë. E sa për shqypje tjera, ato nisi në momentin që del jashtë Kosovës, sa për largu ta zëmë si një punëtori Kosovës, do të futë automatikisht në klasën e varfër. E kur futë në klasën e varfër, me një herë verenë se sa i shtypur je, se sa i shfridzuar pra ndoshta e ke jetën pak më të letë, ama e ke pak më të letë veç kure krasën vetën me Kosovare tjerë. E kur njësë të krasu është me Gjermanët, Francezët, e shë vetën të amanë se ku je. Pra, jash mund të dalësh, por amon betë jashtë, së të integron asë një shuqëri, përvesh nësë të shojnë hajrin ti, për shumë. Asë një shtetë nuk të do më shumë se vendë e Po qëfar vendë e të, bre? Vendë është hapsira ime individuale, është jeta ime, janë halët e mia, problemet e mia, shuqëria kosovare është në qënë të sipër njerëzit ose po ikin nga vende, ose po ikin nga vetja. Tash, kur ikin nga vende, e ruajnë vetën. Kur nuk ikin nga vende, zvetnohen, e humbin vetën. Tash, mund është me vetë qysh. I nështrohen një tregut punës që sështë është as pak i drejtë, që është tëpës, që së të vlerëson, që së tjep mundësi. Pra, trinë të Kosove si kanë përmendimin tim, dy zgjedhje. Ose tiken, ose tiken. Nëse siken nga Kosova, do t'i Kosova prej tyre. Pse? Tash, a e ke po e qyshe i trajtojmë njerëzit që kanë ikë ata nga diaspora. Ata janë banorët e vërtetë Kosovës. Pra, edhe kanë ikur, edhe i duam më shumë se ne që jemi këto. E Kosova gjithë një e më shumë po ikë prej neve. Po në e marin pikrështë ata njerëz që e kanë ruajtur vetën e tyre. Pra, po në e marin njerëzit e diasporës. A e keni pa që është ndihemi na që jetojmë këto gjatë mujve të verës, ndihemi si kur jemi në një atë dhe huaj. Qëka janë more këto mendime ka heretike? Ata që ndërtojnë Kosovë e janë Kosovë e vërtit dhe dashuria nda i diasporës nuk në nënkuptan automatikish mos dashurin dhe njerëzve që jetojnë këto. Unë së ndihem e huaj kur vinë diaspora këto. Ndihem bele edhe më afer venditim. Diaspora nuk ka ikur nga Kosova, të pak të shumica për tyre. Ikja e tyre ka qene imponuar, ka që. Edhe kjo dhe është ike e imponuarë.